Ju ngatërrojnë, ato kur të vinë në Kosovë me zhdryp me armët e veta, menjëherë popullit tonë ju thojnë kadal një shti se na po dojmë me biseda edhe me negociata. Negociat fjala do me thonë me nu pulën klloç, me nejtë 20 ditit përmi voe, do me thonë me i mig votë edhe mos me qelë ato fare, eventualisht me qelë me 21 voe një zog. A kallzom, sa ka hesap një pulë vetëm një zog me rujtë, po plasin gratë te shpia, Kur e ka pula vetëm një zog, plasin kejt. Dhe kadale se shti, do të bisedojmë. Po mirë, çka u bo? Po bisedoni, çka po pritni? Tha një poet islam, një poet i madh musliman. Ai tha kështu me një varg, unë, ajo një vjershë e gjatë e atij, unë një varg po e ceki. Ai tha kështu, me myt njërin një njeri n'shpellë, thojnë, ki ashtë krim që s'falet. Kështu thojnë, ki ashtë krim që s'falet. Tha me mbyt njërin një popull pa faj, thojnë, Kjo a keq për këta s'ban pa fol. Duhet me ul këta me bisedu se kjo s'a puna vogël. Me myt njonin n'shpellë një njeri a një krim që s'falet. Me myt njonin një popull pafajshëm në shpijën e vet, thojnë kjo a problem që duhet me u diskutu. S'ban pa ul pa me fol për këta. S'ban pa fol për këta. Kështu pra, neve këto dojnë me na drejtu, këto njerëz. A kur të vinë ato me shlemin e mavit e t'ulen nëpër arat e tona, e rastësisht do t'i thojnë atëherë një plum i shashtrithur vrau një ushtar të Kanadas, e pastaj di muj lajmet edhe gazetat shkrujnë për ata, harrojnë për 2000 tjerë në shpijën e vet. Se njonin a vra në shpellë, Krim që s'falet, a njoni a vra në shpi t'vet, me robët edhe me gratë kejt, duhet me diskutu për këtë punë, s'ban pa fol. Do të mledhemi nesër në në Bruksel, mas nesër në Londër, qetër mas nesër do të mledhemi në në Paris, e xhemati jonë ta lënojnë dorën këtu, për ditë ato thojnë kështu. Nesër po vendoset. A, e pat. Ai qetri e ngren çibukin dhe thot, pa, pak kemi prita. Thot, thot, a pak kemi, boll kemi prit. E, po na, deri kur të pritim mo, i ka ardh kësaj kohe funi mo. Kur dalë nesër dhe Robi Kuki kishte dhanë dorëheqje, e kish marrë Robin Kama. N'dorë, pa i pi lipke 6 muj për mu kujtu shka me bo për problemin. O vllazën, Për riza t'Zotit po e thjeshtojmë shumë e po e krijmë, se zheg, unë s'kam dëshirë juve kurrë mas ezonit me ju majtë, a e meritoni me ju majtë? E meritoni mas ezonit s'paku edhe një një orë e gjymsë me ju majtë? Po ju pys, pra po ju pys, ku jeni, unë s'e di çka po bani? Unë po e foli se mue si hoxhë me një vend nër bri po më dhem. Nuk, të më falni, nuk po del në rengen ku po dhem. Nuk po del në eho ku po dhem. Nuk po del në analizat gjakut ku po dhem. Po po dhem shumë keq. Vallahi, billahi, tallahi, kam jav lyp këtë hak. Kam jav lyp këtë hak atë ditë kur s'më keni me ma dhon. Hakin e djersës edhe dhimtave që i baj me veti, kam jav lyp atë ditë kur s'keni me ma dhon. Edhe me këta, në emnin e Allahut po ju nga...